Gresa Krasniqi, vajza e ish kryeparlamentarit të Kosovës Jakup Krasniqi, sot është martuar ndërsa urimin e parë për martesë e ka pranuar nga babai i saj, i cili gjendet në paraburgim në Hagë. Gresa në llogarinë e saj zyrtare në Facebook ka publikuar disa fotografi me bashkëshortin e saj para gjykatës speciale. Dita e parë, urimi i parë prej babit, ka shkruar ajo mbi shkrim mbi fotografitë e publikuara.